Partia Demokratike ka reaguar pas miratimit të buxhetit të Bashkisë së Tiranës për vitin 2020, ka qenë zëdhënësja e Partisë Demokratike Ina Xhupa, e cila ka akuzuar kryebashkiakun e Tiranës Serjon Veliaj se do të shpenzojë për paga dhe luks pjesën më të madhe të taksave të rritura për banorët e Tiranës. Për Partinë Demokratike, buxheti miratuar në Bashkinë e Tiranës për vitin 2020 nuk përmirëson jetën në kryeqytet. Në një deklaratë për mediat, zëdhënësja e Partisë Demokratike Ina Xhupa thotë se buxheti miratuar një ditë më parë parashikon që 130 milion euro të shkojnë për rrogat e Bashkisë së Tiranës dhe për shpenzime të tjera luksi, nga të cilët qytetarët nuk përfitojnë asgjë. Buxheti i miratuar një ditë më parë parashikon që 130 milion euro të shkojnë për rrogat e Bashkisë Tiranë dhe për shpenzime të tjera luksi, nga të cilat qytetarët nuk përfitojnë pothuajse asgjë. Erjon Veliaj, personi që u emërua me votat e administratës së tij, e ka quar në 7000 numrin e atyre që do t'i paguaj me taksat e banorëve të Tiranës. Kjo fryrje është përtej çdo standardi europian dhe i shërben vetëm Erjon Veliajt, pasi shërbimet për qytetarët nuk do të përmirësohen. Ujë i pishëm do të vazhdoj të mungoj, ose do të vijë ndotur në rubineta tona. Shkollat dhe kopshe do të vazhdojnë të jenë të mbipopulluara. Rrugët në përlagjet e Tiranës do të vazhdojnë të jenë gropa-gropa. Erjon Veliaj vazhdojnë të mburret me projektet madhore të Lulzimbashës, Bulevardi i Ri, Pazari i Ri, Lumi i Tiranës. Dërsa ai vetë do të mbahet mendë si kryebashkiaku që arriti të thyej edhe rekordin e Edi Ramës për leje të ndërtimit, betonizimin e kryeqytetit dhe zhvatjen e qytetarëve. Për vitin 2020 ka dhe një lajm të keq për qytetarët e Tiranës. Zonat ku Erjon Veliaj do të vendosë parkim me pagesë do të zgjerohen. Kjo do të thotë që qytetarëve do t'u merren më shumë para nga xhepat e tyre për të mbushur xhepin e Veliajt. Buxheti 2020 i Bashkisë Tiranë është në të njëjtën frym me buxhetin e qeverisë së Edi Ramës. Ai nuk ka lidhje me interesat e qytetarëve, por është një derë e hapur për aferat korruptive. Është një derë e hapur për pasurimin e palishëm të një grushti klientësh të bashkisë dhe të qeverisë.